Përshëndetje dhe mirë se erdhët në Abi sot, ku ndër zhvillimet kryesore do të ndiqim. Vendimi për Ervin Saljani nga gjykata e apelit do të jepet më 26 shtator. Deputeti demokrat akuzohet për kallëzim të rrem në dosjen Babalia ndaj vllajit të ish-ministrit Xhafaj. Saljani tha se po tentohet të mbyllet goja duke këmbgulur se regjistrimi paraqitur si provë në këtë çështje nga ana e tij është i vërtetë. I zëvendës ministri i shëndetësisë Klodian Riepaj u lirua për pak orë nga qelitë e paraburgimit për të dëshmuar në komisionin hetimor parlamentar për sterilizimin. Në dëshminë e tij disa orëshe përpara deputetëve Riepaj mbrojti konvencionin dhe hodhi poshtë akuzat për konflikt interesi. As mbështetja me bursë 40.000 lekë në muaj nuk i ka tërhequr të rinjtë nga degët prioritare. Mësuesia vjen të jetë një nga degët më pak të dëshiruara. Këtë e tregojnë shifrat e regjistrimeve në shkollat e larta, ku vetëm në Fakultetin e Shkencave të Natyrës studentët numërohen me gishtat e dorës. Kryeministri Edi Rama i ka mbyllur derën transferimit të mundshëm të emigrantëve nga shtetet të tjera në Shqipëri përveç Italisë. Nga Brukseli, Rama tha se marrëveshja me Italinë është ekskluzive. Reagimi vjen pas deklaratave të kryeministrit britanik Keir Starmer. Izraeli ka kryer gjatë natës sulme ajrore në Libanin Jugor duke sinuar pozicionit e grupit mbështetur nga Iranin. Avionet e saj ushtarak goditën më shumë se 100 raketa hedhës, si dhe një depo armësh. Lideri i Hezbollah zotohet për akmarrje pas shpërthimit pajisjeve të komunikimit, ndërsa OKB diskuton krizën. Lidhemi në këto momente me gjykatën e apelit që diskutoi sot pikrisht dosjen Babalia. Për të mësuar më shumë detaje do të lidhemi me gazetarin e ADYSCNN Arman Bajrami. Arman, përshëndet, cilat ishin konkluzionet përfundimtare të apelit? Andi, gjykata e apelit të jurisdiksionit përgjithshëm do të vendosë më 26 shtator në orën 13:00 sa i takon dosjes në ngarkim të deputetit të demokrat Ervin Saljani dhe Admirol Dashi, të dy cilët kanë ankimuar në gjykatën e apelit deklarimin e fajshëm të tyre nga shkalla e parë e gjykatës Tiranës, duke i shpallur fajtor për akuzën e kallëzimit të rrem dhe dënuar respektivisht me një vit burg deputetin Saljani dhe 600 orë punë në interes të publikut për gazetarin Admirol Dashi. Në seancën e sotme, ku deputeti Saljani ishte i pranishëm, por njëkohësisht edhe një sër deputetësh antar të grupit parlamentar të Partisë Demokratike që qëndruan gjatë gjithë seancës së zgjati disa orë në gjykatën e posaçme të apelit, u këmbgul edhe një herë nga zoti Saljani pafajësia e tij dhe kërkimi i tij për deklarim të pafajshëm. Fillimisht për treshën gjykuese shpalosën ankimimin e tyre avokatët përfaqësuesit të mbrojtës, fillimisht të Admirol Dashit dhe më pas të Ervin Saljanit, të cilët thuajse në të njëjtat kundërshti sa i takon vendimarrjes së gjykatës së shkallës së parë, pretenduan jo vetëm që kishte gabuar në vendimarrjen finale gjykata e Tiranës, teksa i kishte deklaruar të fajshëm klientët e tyre, por njëkohësisht edhe për faktin se dosja kishte probleme të rënda procedurale që shkonin që nga administrimi i provave, të cilat përmendja në arsyetimin e vendimit gjykatës i provave të cilat nuk ishin administruar sipas rrugës së kërkuar ligjore, por edhe probleme tjera, qoftë sa i takon kërkesës tyre, refuzimit të kërkesës tyre për përjashtimin e gjyqtarit Artan Gjermeni, i cili në një gjykim të mëparshëm ku kishte qenë avokat, avokati Indrit Sefa kishte pretenduar papajtueshmëri ligjore, ndërkohë që në rastin e Saljanit dhe Oldashit, por edhe dy të pandehurve të tjerë të çështjes Albert Veliu dhe Alfred Alizoti nuk e shfaqi këtë papajtueshmëri, por njëkohësisht edhe sa i takon vendimarrjeve të ndërmjetme të gjyqtarit Artan Gjermeni në lidhje me kërkesën për disa dëshmitar të kërkuar nga mbrojtja në këtë proces, por që sipas avokatëve nuk u pranuan dëshmitar, cilët mes cilëve edhe zyrtarë të lartë shtetëror që sipas avokatëve mbrojtës kishin rëndësi për procesin. Për postyre fakteve, avokatët kaluan edhe në shpjegime më të detajuara sa i takon asaj që si pas tyre tabulatet telefonike apo edhe mangësia e provave për të fajsuar klientët e tyre dhe se nuk qëndronte dhe nuk provohej
në prova të bazuara vendimarrja e gjykatës së Tiranës për të fajsuar klientët e tyre dhe duke kërkuar përfundimisht ndryshimin e vendimit gjykatës. Avokati i zotit Saljani përfundimisht kërkoi deklarimin e pafajshëm të klientit të tij, ndërkohë që avokati tjetër i të pandehurit tjetë Mirol Dashi kërkoj jo vetëm pafajsi, por në rast të kundër, tha avokati Sefa, këtim të çështjes për rigjykim, çelje të shqyrtimi gjyqësor dhe administrimin e provave të munguara në gjykimin e parë. Armand, pas shtyrjes së vendimit, pati një reagim edhe nga deputeti Ervin Saljani. Pandi fillimisht dua të saktësoj edhe faktin që pala tjetër po themi në këtë proces përkundër Ervin Saljanit, deputetit të kuvendit i cili kërkoi të shfuqizonte dënimin e tij me një vit burg, apo edhe gazetari Admirol Dashi në krahun e kundërt të sallës gjyqit, prokurori i çështjes Arben Qose pretendoi se hetimi i kryer nga prokuroria e Tiranës kishte qenë i plot dhe po ashtu edhe se vendimarrja e gjykatës kryeqytetit për deklarimin e fajshëm të pandehurve ishte e drejtë dhe si e tillë duhet të lihej në fuqi. I njëjti përfundim ishte edhe nga avokati përfaqësues i Geron Xhafës si palë dëmtuar në këtë proces, zëri i cilit dyshohet dhe është vlerësuar nga gjykata e shkallës parë të jetë inskenuar nga të pandehurit në këtë proces, i cili po ashtu avokati Ardian Visha në emër të Geron Xhafës, klientit të tij, pretendoi dhe kërkoi të lihej pandryshuar vendimarrja e gjykatës së shkallës parë. Ndërkohë që vetë deputeti Saljani, fillimisht në sallën e gjyqit, por më pas edhe për kamerat televizive jashtë ambienteve të gjykatës, ku nguli edhe një herë në pafajsinë e tij, duke pretenduar të kundërtën asaj çka ka konkluduar prokuroria e kryeqytetit, por njëkohësisht edhe gjykata e Tiranës se kishim të bënim me një audioprojim të inskenuar, pasi sipas tij audioprojimi ishte real dhe se nuk kishte pasur inskenim. Në argumentet e paraqitura fillimisht në sallën e gjyqit, deputeti Saljani pretendoi se nuk kishte pasur asnjë kontakt më hershëm dhe se nuk kishte pasur njohje të mëparshme me Alfred Alizotin apo dhe me Albert Veliun, por edhe faktin se çdo pretendim i ngritur kundër tij nga ana e prokurorisë fillimisht më pas nga gjykata bazohej vetëm në deklarimet e Alfred Alizotit. Zoti Saljani kërkoi pafajsinë, por nga ana tjetër pohoi para gjykatës edhe se denoncimet e bëra ndaj tij për zyrtar të lartë të kundërshtarëve të tij politik kishin rezultuar të provuara, duke përmendur edhe nominalisht emra si ato të Vangjush Dakos apo Arben Dokos, me pretendimin se kishin qenë fillimisht denoncimet të tij dhe më pas ishin marrë në përgjegjësi penale nga ana e drejtësisë. Juftoj ndjekjem atë çka zoti Saljani, zoti të ndante në përfundim të seancës gjyqësore. Çështja është e thjeshtë. Denoncimi publik i bërë në maj nga ana ime në emër të Partisë Demokratike. Në orën 11 ka bërë të mundur që po të njëjtën ditë, në po të njëjtën datë, në darkë, të shkoj direkt e në burg në Rom Geron apo Agron Xhafaj i dënuar për trafik lëndësh narkotike. Nuk ka dalë ta përgënjeshtroj në moment, nuk ka dalë të përgënjeshtroj me zërin e vetë, që ky nuk është zërim. Dhe me qenë se jemi të ky moment dhe të gjuat se anë zysore, prokurori që vjen për të mbrojtur për shkak të viktimës akuzuese thot video regjistrim. Pra nuk kujdeset as të kuptoj që këtu nuk kemi të bëj fare me video. Këtu është një audio regjistrim i bërë nga gazetari me personazhe të njohur që është Geron Xhafaj dhe Albert Veliu. Pra këtu nuk kemi të bëjmë me një video, siç duan ta shesin. Këtu nuk kemi të bëjmë me njohje timen. Unë nuk kam asnjë qëllim dhe nuk kam pasur asnjë qëllim për veç interesit publik, sepse nuk kam njohje të mëparshme me Geron apo Agron Xhafajn. Unë nuk kam asnjë njohje as të mëparshme, as të mëpasshme me Albert Veliun, që këta e kanë shokë dhe thrasin papale. Unë nuk kam asnjë njohje as të mëparshme, as të atë momentshme dhe as të mëpasshme me Alfred Alizotin, në të cilën ka dëshmi. Dhe përgjime zyrtare të prokurorisë se si paguhet nga famozi Art Veliu, se si paguhet nga ish drejtori policisë Fier Albert Nushi, i cili për rasi doli dhe të vrasja në Elbasan, mbani mend, me shpërdorim detyre, dhe nga një famoz tjetër që tani doli prap që vithe parate e Uleksit që quhet Andon Marko,
në atë kohë zëvendës drejtor. Pra të gjitha personazhet të përfshirë për të montuar politikisht një çështje për të goditur politikisht mua si përfaqësues i opozitës u demontuan. Do të lidhemi në këto momente me Komisionin Hetimor të Shëndetësisë, ku sot u paraqit edhe ish ministri i Shëndetësisë Klodian Riepaj, i cili dha edhe dëshminë e tij. Në fakt unë nuk thash që po të bëj një investim për 11 milion euro për instrumenta do të zgjidhej gjithë gama e problemeve të këtij programi. Pse? Sepse unë i referohem procesit të sterilizimit memos zonjës Manastir Liu, e cila kërkonte rreth 1 milion euro për disa shërbime që të mund të kompletoj dhe të funksiononte në mënyrë të plot çështja e sterilizimit. Më thonë ajo kërkonte rreth 1 milion euro. Ndërkohë Por ai repart do të mbulonte pjesën dërmuese të nevojave të sistemit shëndetësor, sepse Tirana është kryesori. Shtohet ndonjë spital tjetër themi Durrësi. Së dyti i referohem çështjes së instrumentave, të cilën ju e thoni që me 11 milion euro zgjidhej edhe ky komponent në mënyrën më efikase. Dhe së tredi, nisem tek trajtimi mbetjeve spitalore. Në vitin 2011 është inauguruar hidroklava. Pra është një investim i bërë me Bankën Botërore, 1.5 milion dollar në mos gaboj, a euro nuk jam sigurt, për trajtimin e mbetjeve spitalore të QSUT-s, të dy materniteteve që janë Tiranë, të senatoriumit, të spitaleve të Shkodrës, të Korçës dhe Institutit Shëndetit Publik. Pra institucioneve më kryesore që funksionojnë në Shqipëri. Pra edhe në këtë rast, investimi është bërë për mbetjet spitalore. Përse do të duhej që ne të angazhoheshim në një projekt me një koncesionar për të trajtuar mbetjet spitalore? Dhe kam vënë re që deri në vitin 2022 hidroklava ka punuar, nuk është se nuk ka punuar. Pra ai investim që ne kemi bërë është shfrytzuar, por çuditërisht ne kemi kërkuar që të angazhohet koncesionari dhe nga pyetjet që kemi bërë këtu përgjatë kësaj periudhe na ka rezultuar që koncesionari në fakt atë që ka qeni detyruar në praktik nuk është se e ka realizuar. Dhe po ju jap për mbetjet spitalore, po. Dhe po jap një shembull, në vitin 2022 hidroklava pushoi së punuari, psoi defekt dhe me sa duket nuk e riparuan më. Dhe u konstatua që mbetjet spitalore në QSUT u bën kapic. Tani më duket që ka një investim jo efektiv edhe në drejtim mbetjeve spitalore, që është një nga katër komponentet që programi ka dhe për cilët ne kemi arxuar një mal me para, por që nuk kemi marrë atë që duhet merrnim. Këtu flitet për mbetjet që dalin si rezultati i këtij projekti, duke qenë se ne një pjesë të materialeve, kryesisht veshjet një përdorimshe, nuk i kishim më parë në shërbimin shëndetësor, do të shtoheshin mbetjet dhe ja kemi lënë detyrë koncesionarit që mbetjet që dalin nga ky projekt, që të mos shtojmë peshën e mbetjeve të tjera dhe të vazhdojnë kontratat e mbarë, nëse ka pas dhe kontrata me privatin. Ka pas kontrata ekzistuese me privatin. Vazhdojnë. Kështu që hidroklavat e Blera ishin për nevoja që nuk plotësoheshin të gjitha, derisa ka pasur kontrata me privatin, por nga ana tjetër do të prodhoheshin afërsisht po aq mbetje
sa që prodhoheshin në vit ekzistuese vetëm nga projekti i ri. Kështu që ja lëm detyrë koncesionarit që mbetit e veta ti trajtonte vet. Kjo ka qenë. Kështu që koncesionari nuk ka për detyrë të drejtojë mbetjet spitalore. Ka për detyrë të trajtojë mbetjet që prodhohen nga projekti që ofron vet. Që këto mos ishin një bar për sistemin aktual të kontratave dhe këtë e përfshim në koston e koncesionit. Në fakt, aktiviteti mjekësor po e quaj. Kryeministri Edi Rama i ka mbyllur derën transferimit të mundshëm të emigrantëve nga shtetet të tjera në Shqipëri përveç Italisë, me cilin kemi tashmë një marrëveshje. Nga Brukseli, Rama tha se marrëveshja me Italinë është ekskluzive. I duam të gjithë, por me Italinë kemi dashuri pa kushte, tha Rama të njëjtën. Deklarata vjen pasi kryeministri britanik Keir Starmer u takua në Rom me homologën italiane Giorgia Meloni për të diskutuar ndër të tjera edhe për skemën që do të zbatohet mes Italisë dhe Shqipërisë. Si pasaj, emigrantët që kërkojnë azil në Itali do dërgohen në kampin e ngritur në Shëngjin në pritjet vlerësimit të aplikimit të tyre për të dërguar më pas në Itali nëse marrin përgjigje pozitive ose në vendin e origjinës nëse aplikimi refuzohet. Vendosëm të bëjmë këtë marrëveshje bazuar tek ndjenja e përgjegjësisë si fqinj, si europian, të Rama. Sipas marrëveshjes, në vendin tonë do të dërgohen deri në 36.000 azil kërkues në vit. BE nuk e ka kundërshtuar këtë marrëveshje. Pavarësisht se gjykata kushtetuese shfuqizoi ligjin për tatimin e profesionistëve të lirë, këta të fundit janë ende në pritje që t'u kthehen parat nga administrata tatimore. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike ka depozituar në kuvend një projekt ligj për këtë qëllim. Nga ana tjetër, Ministria e Financave do të çojë në kushtetuese një shkresë për sqarime. Fitimit normalisht neve kuptojmë, ne jemi zbatues ligji dhe në momentin që del një ligj i drejt apo jo, ne deri në momentin e caktuar që u bë zbardhja e kushtetuesës, kemi paguar kësaj të tatim fitimin. Etleva Treska është një nga më shumë se 6500 profesionistët e lirë që para pagoj këstin e parë të tatim fitimit, ashtu si shligji tashme ish fuqizuar pjesërisht nga gjukata kushtetuese për tatimin në bita ardurat parashikonte. Sot profesionistët e lirë që kam paguar rreth 500 milion lek duon parat pas. Për këtë qëllim, grupi parlamentari Partisë Demokratike ka depozituar në kuvend projekt ligjin për disa shtesa në ligjin për tatimin bita ardurat, ku propozon edhe rrugën se si mund të kthehen parat pas. Administrata tatimore, brenda 30 ditve nga hyrja në fushi e këtij ligji, i ka lënë shumat e parapaguara për llogaritë të detyrimeve të tjera tatimore, të parapaguara nga tatim paguesi. Pas kësaj, me kërkesë me shkrim të tatim paguesit, rimbursohet në llogarinë e tatim paguesit, ose kalohet për llogaritë të detyrimeve tatimore të ardhshme të tatim paguesit. Në relacionin e projekt ligjit parashikohen edhe kushtet bashkë me rrugën që duhet ndjekur për të hequr nga supet edhe barrën mbi ata që nuk parapaguan këstet e tatim fitimit dhe rrjedhimisht u ngarkuan me gjoba. Propozohet që administrata tatimore, brenda 30 ditëve nga hyrja në fuqi e këtij ligji, të fshijë nga sistemi detyrimet tatimore së bashku me kamadvonesat. Këto ndërhyrje përbën një zgjidhje përfundimtare të problematikës që u krijua për shkak të aplikimit të tatimit 15% për profesionistët e lirë, duke filluar nga 1 janari 2024, i cili siç u shpjegua gjerësisht më lart, u gjet nga gjykata kushtetuese në shkelje të neneve 4 dhe 2 të kushtetutës, e përrjedhoi shfuqizua. Burime nga Ministria e Financave konfirmojnë ndërkohë se drejtoria juridike në këtë institucion ka hartuar për të dorëzuar në gjykatën kushtetuese një shkresë për të kërkuar qartësi mbi rrugën që duhet ndjekur mbi ata që parapaguan dhe ata që hezituan të shlyenin këstet e tatim fitimit. Pasi të shprehet gjykata kushtetuese, do të udhëzohen drejtoritë rajonale të tatimeve mbi mënyrën e rimbursimit të kësteve dhe fshirjen e penaliteteve për ata që nuk i paguan. As mbështetja me bursë 40.000 lekë në muaj nuk i ka tërhequr të rinjtë nga degët prioritare. Mësuesia vjen të jetë një nga degët më pak të dëshiruara. Këtë e tregojnë shifrat e regjistrimeve në shkollat e larta, ku vetëm në Fakultetin e Shkencave të Natyrës studentët numërohen me gishtat e dorës. Të rinjtë braktisin degët prioritare të mësuesisë në universitete. Në Fakultetin e Shkencave të Natyrës, regjistrimet në këto programe studimi numërohen me gishtat e dorës. Vetëm 5 studentë janë regjistruar deri tani për degën e fizikës, 9 për kimi,
23 në matematikë dhe pak më tepër në biologji. Fakultetet e mësuesisë jo vetëm nuk po plotësojnë dot nevojat e shkollave për mësues, por rrezikojnë ekzistencën e tyre përballë degëve dhe profesioneve më të paguara nga tregu i punës. Për drejtues të shkollave të larta, ky nuk është vetëm i problem shqiptar. Çfarë po ndodh me degën e mësuesisë? Atëherë nuk mund të themi vetëm një degë mësuesie, por janë disa degë mësuesie, megjithatë trendi që po ndjek Shqipëria është trend global. Ky fenomen nuk është një fenomen shqiptar, është një fenomen që e ndeshim kudo në Evropë dhe normalisht dhe ne po përshtatemi dhe po përdorim të njëjtat strategji që kanë përdorur universitetet e tjera. E kundërta ndodh me degët e informatikës, të inxhinierisë matematike dhe fizike në këtë fakultet. Dekani e shkencave të natyrës Eglantina Kalluçi thotë se kuotat në këto programe thuajse janë plotësuar. Për rreth 10% më shumë regjistrime se që kemi patur vjet në përfundim të raundit të parë. Degët të cilat morën interesin më të madh vijojnë të jenë po të njëjtat degë që janë informatika, teknologjia e informacionit dhe komunikimit, inxhinieria matematike dhe informatike, dhe vijojnë të jenë trend jo vetëm në fakultetin ton, por në të gjithë institucionet arsimit lartë të me profil të tillë. Shkollat e larta janë në raundin e dytë të regjistrimeve për plotësimin e kuotave të mbetura bosh. Afro 84% të aplikantëve janë regjistruar në universitete. Ndërkohë në degët prioritare, këtë vit do të ketë një politikë të re të mbështetjes financiare të studentëve. Bursën prej 40.000 lekësh do ta përfitojnë të gjithë studentët e vitit të parë, por nëse në vitet pasardhëse nuk e ruajnë notën mesatare 8, bursa do të përshkallëzohet me rënje në vlerë. Presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen udhëtoi personalisht për në Kiev për t'i dhënë mbështetjen Ukrainës gjatë dimrit. Ajo u prit ngrohtë në stacionin e trenave, ndërsa ju dhurua edhe një buqet lulesh. Vizita ime e 8 në Kiev ndodh teksa po nis stina e ftohtit, ku kërkohet nxehje dhe Rusia vazhdon të shënjestroj infrastrukturën energjetike, njofton presidentja e Komisionit Evropian. Von der Leyen shtoi se Perëndimi do të vazhdoj të ndihmoj Ukrainën. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s në largim Jens Stoltenberg ka paralajmëruar vendet e Bashkimit Evropian për të mos bërë asnjë përpjekje për të krijuar një strukturë ushtarake alternative. Një strukturë e tillë sipas Stoltenberg do të dublojë ose konkurrojë me aleancën ushtarake të udhëhequr nga SBA. Stoltenberg në fjalimin e mbajtur në qendrën George Marshall në SBA tha se ambicia e BE-s për të krijuar struktura të veçanta komanduese dhe një forcë të planifikuar të reagimit të shpejtë rrezikonte devijimin e burimeve nga aleanca ushtarake e udhëhequr nga SBA. Ajo që BE nuk duhet të bëjë është filloj të ndërtoj struktura alternativa të mbrojtjes, për shembull forcën e ndërhyrjes, tha ai. Unë nuk e kuptoj pse ka nevojë për një forcë të ndryshme ndërhyrje konkurruese, tha Stoltenberg. Rusia ka hedhur poshtë planin e paqes të përgatitur nga Volodymyr Zelensky. Ky fakt është bërë i ditur nga zdhënësja e ministrisë së jashtme ruse Maria Zakharova, me arsyetimin se është përgatitur në për korridoret e Perëndimit. Ndërkohë, zëvendës ministri i jashtëm rus ka hedhur poshtë çdo mundësi për një takim të mundshëm midis Lavrov dhe Blinken në OKB. Rusia hodhi poshtë planin e paqes të përgatitur nga Volodymyr Zelensky, me arsyetimin se është krijuar në zyrat e Perëndimit dhe se në vetvete nuk ka si qëllim dhënien e fund të luftës. Zëdhënësja e ministrisë së jashtme ruse Maria Zakharova u tha gazetarëve se plani dukej si një lojë egoiste nga lideri i Ukrainës, të cilin Moska e akuzon se po përpiqet të heqë Perëndimin e një luftë të plotë kundër Rusisë. Ajo përsëriti pikpamjen e Moskës se Perëndimi duhet të ndalojë financimin dhe furnizimin me armë për Kievin. Sa po ata të ndalojnë furnizimin me armë për regjimin e Kievit dhe të sponsorizojnë aktivitetet terroriste, atëherë kjo mund të perceptohet si një sinjal për zgjidhje politike dhe diplomatike. Gjithçka tjetër është ose forcimi lidhjeve antiruse me Perëndimin, ose një përpjekje për të tërhequr anëtar të tjerë të komunitetit ndërkombëtar në skemat e tyre të pamatura, ose element të programit aktual elektoral të shtëpisë së bardhë. Zëdhënësja e ministrisë jashtme theksoj se dhënja e kartës së bardhë për Kievin për të kryer sulme me rrezet e gjatë thellë brenda territorit rus do të ndryshonte natyrën e konfliktit në Ukrainë.
Dëshirojmë t'i kujtojmë skifterit në të dy anët e Atlantikut. Ata po luajnë me zjarrin dhe e kanë humbur të gjithë ndjenjën e realitetit. Shkalla e konfliktit që filloi për shkak të perëndimit rrezikon të bëhet krejtësisht e ndryshme, gjë që mund të sjellë pasoja të rrezikshme për të gjithë botën. Sa kaq, zëvendës ministri i jashtëm rus Sergei Rybakov theksoi se Shtetet e Bashkuara duhet të marrin parasysh paraemërimet e Moskës për rreziqet e përshkallëzimit të mëtejshëm rreth konfliktit në Ukrainë. Duke komentuar mundësinë e takimit midis ministrit të jashtëm rus Sergei Lavrov dhe sekretarit amerikan të Shtetit Antony Blinken në asamblenë e përgjithshme të KB-së në New York, ai tha se nuk do të ketë asnjë takim pasi palët nuk kanë asgjë për të biseduar. Paqja midis Hamasit dhe Izraelit ka shumë pak gjasa që të ndodhë gjatë mandatit presidencial të Joe Biden. Mediat amerikane, duke cituar burime ekskluzive, theksojnë se situata në lindjen e mesme shumë e brisht dhe arritja e një paqe pas sulmeve kundër Hezbollah duket e largët. Arritja e një armbushimi paqe midis Izraelit dhe Hamasit ka pak gjasa që të ndodhë brenda mandatit aktual të presidentit amerikan Joe Biden. Kështu thekson media njohur amerikane Wall Street Journal në një editorial të saj. Duke cituar burime ekskluzive, theksohet se shtëpia Bar ka thënë se palët ndërluftuese tashmë kanë rënë dakord për 90% të tekstit të marrëveshjes, kështu që shpresa mbetet për një përparim. Por një numër zyrtar është në nivelet e lartë në shtëpinë e Bar, Departamentin e Shtetit dhe në Pentagon, argumentojnë se palët ndërluftuese nuk do të pajtohen me kornizën aktuale. Asnjë marrëveshje nuk është e afërt, tha një nga zyrtarët amerikan. Unë nuk jam i sigurt se do të bëhet ndonjëherë, citon Wall Street Journal. Zyrtarët përmendën dy arsye kryesore për situatën e pashpresë: raporti të burgosëve palestinezë që Izraeli duhet të lirojë për të sjellë pengjet e mbajtura nga Hamasi në shtëpi ishte një pikë e madhe pengese, madje edhe përpara se Hamasi të vrisë gjithë pengjet, duke përfshirë një shtetas amerikan, si dhe sulmi dyditor ndaj Hezbollahut i ndjekur nga sulmet ajrore izraelite, e ka bërë mundësinë e një lufte gjithëpërfshirëse shumë të mundshme, duke komplikuar diplomacinë me Hamasin. Një tjetër problem është se sipas zyrtarëve të administratës Biden, Hamasi bën kërkesa edhe më pas refuzon të thotë po, pasi shërbadhi izraelitë pranojnë ato. Negociatat kanë frustruar rënë negociatorë, të cilët gjithnjë më shumë mendojnë se grupi militant nuk është serioz për përfundimin e marrëveshje. Kritikët kanë akuzuar gjithashtu kryeministin izraelit Benjamin Netanyahu për sabotim të procesit, pjesërisht me një përpjekje për të qetësuar krahun e djathtë të koalicionit të tij qeverisës. Dështimi për të arritur një marrëveshje mund të dëmtojë trashëgiminë e Biden, i cili pasi mbështet Izraelin pas sulmit të Hamasit të 7 tetorit nuk arriti të bindë Netanyahu se ai duhet t'i japë parësi kthimit të rreth 250 pengjeve të mbajtur nga Izraeli. Festivali ndërkombëtar i kërcimit nis sot në mbrëmje edicionin e tij të tretë në Teatrin e Operas dhe Baletit. Koreografi shqiptar i njohur në gjithë botën Angelin Preloçaj e nis kalendarin me liçenin e mjelmave. Rikthehet në Shqipëri për të drejtuar artistikisht një festival ndërkombëtar bashkë me vete. Preloçaj sjell përvojën artistët e huaj, kolegët e tij më të mirë në botën e baletit për edicionin e tretë të festivalit ndërkombëtar të kërcimit. La première édition, c'était comme une i pari ishte si një lloj prove, i dyti u zhvillua jashtëzakonisht dhe më shumë, por ky i treti është si emblema e festivalit ndërkombëtar sot, që do jetë diçka shumë e rëndësishme për të ardhmen e artit shqiptar. Kur erdha këtu, mendova që populli shqiptar e meriton të zbulojë artin kontemporan të jashtëmuarve të Shqipërisë. Mais en réalité, si je réfléchis profondément, je crois que c'est les artistes, danseurs et compagnie du monde entier qui méritent de rencontrer le peuple albanais. Por tani që ashtu, beson që janë artistat e jashtë gjithë botës që meritojnë të vinë këtu në Shqipëri, sepse është vendi i dur. Nuk vjen vetëm si drejtuesi një festivali, por sjell edhe magjinë e liçenit të mjelmave. Një prall që Preloçaj e sjell me problemet që shqetësojnë shoqërinë në vitin 2024. Ça veut dire que les fondations sont presque les mêmes que le ballet traditionnel, mais toute la construction, elle est moderne et contemporaine. Bazat janë pothuajse të njëjta që kanë qenë ke versioni klasik, por tani çdo gjë është më kontemporane dhe më e zhvilluar. C'est-à-dire qu'on reconnaît des choses de l'ancienne version de Marius Petipas. Mais l'écriture est complètement différente. Njohim versionin e vjetër të Marius Petipas klasik, por shkrimi i kësaj koreografie është komplet ndryshe. Par ailleurs, chaque fois que je commence une nouvelle création, il y a trois mots qui me portent, qui me guident, c'est texte, contexte et prétexte. Tani po bën një kreacion të ri dhe janë tre fjalë që po e guidojnë, është tekst, kontekst dhe pretekst.
I qeni mjelmave është premiera që nisë dhe rukëtimin e festivalit, që në krye qytesi e jo vetëm shfaqe, por edhe masterklasa dhe dialog mbi atë që ka mund të bëjmë më mirë. E gratuit për la population. Thank you.
We'll be right back.